Rama refuzon të marë pjesë në këshillin e sigurisë kombëtare me temë pse nuk arrestohet Klement Balili. Çfarë di Edi Rama për Klement Balilin që refuzon të japë informacion? Pse ka frikë Edi Rama të ballafaqohet? Apo e mban peng Klement Balili Edi Ramën? Klement Balili është dëshmi e kontrollit të krimit mbi qeverinë. Është dëshmi e bashkëqeverisjes Edi Ramës me krimin. Krimi e solli në pushtet, me krimin po e mban pushtetin dhe përmes krimit shpreson ta rimarë atë. Ne nuk mund ta lëmë vendin peng të krimit, peng të Ramës, Balilve, Habilve, Tahirve, Lulberishës, Sullazit, Rozhve, Buzhve e tjerë. Ja përse, me 18 qershor ne duhet bashkohemi për të ndalur këtë të keqe e për t'i hapur rrugë zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ku qytetarët me vullnet lirë të vendosin për të ardhmen e tyre.